67. Gjashtë dhjetë e shtatë. Possessive pronouns 2. Për emrat pronor 2. Për emrat pronor 2. Për emrat pronor 2. The glasses. Syzet. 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 He has forgotten his glasses. Ka haruar syzet e ti. Ka haruar syzet e ti. Ka haruar syzet e ti. Where has he left his glasses? Ku I ka ai syzet e ti? Ku I ka ai syzet e ti? Ku I ka ai syzet e ti? The clock. Ora. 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 His clock isn't working. Ora e ti është e prishur. Ora e ti është e prishur. Ora e ti është e prishur. The clock hangs on the wall. Ora është në mur. Ora është në mur. Ora është në mur. The passport. Pasaporta. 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 He has lost his passport. Ai e ka humbur pasaportën e tij. Ai e ka humbur pasaportën e tij. Ai e ka humbur pasaportën e tij. Where is his passport then? Ku ka pasaportën ai? Ku e ka pasaportën ai? Ku e ka pasaportën ai? They there. Ata ato I tyre e tyre. Ata ato I e tyre. Ata ato I e tyre. The children cannot find their parents. Fëmijët nuk po gjejnë prindrit e tyre. Fëmijët nuk po gjejnë prindërit e tyre. Fëmijët nuk po I gjejnë prindërit e tyre. Here come their parents. Ja ku po vinë prindërit e tyre. Ja ku po vinë prindërit e tyre. Ja ku po vinë prindërit e tyre. You, your. You, juaj. You, juaj. You, juaj. How was your trip, Mr. Miller? Si ishte udhëtimi juaj, Zoti Miller? Si ishte udhëtimi juaj, Zoti Miller? Si ishte udhëtimi juaj, Zoti Miller? Where is your wife, Mr. Miller? Ku është gruaja juaj, Zoti Miller? Ku është gruaja juaj, Zoti Miller? Ku është gruaja juaj, Zoti Miller? You, your. It's actually the same in masculine and feminine. You, juaj. How was your trip, Mrs. Smith? Si ishte udhëtimi juaj, Sonja Schmidt? Si ishte udhëtimi juaj, Zonja Schmidt? Si ishte udhëtimi juaj, Zonja Schmidt? Where is your husband, Mrs. Smith? Si është burri juaj, Zonja Schmidt? Si është burri juaj, Zonja Schmidt? Si është burri juaj, Zonja Schmidt?